Përshëndetje të nderuar televizionistë të emisionit Katëndrën, mirë se po takohemi edhe këtë të hënë me një intervistë mund të themi shumë të veçantë në llojin e saj. Të ftuar në ditën e sotme kam Emona Deda, që është piktore dhe muraliste, e që për mua është nderë dhe kënaqësi ta kem pjesë emisionit tim. E dashur, faleminderit që pranuat ftesën time. Përshëndetje edhe për juve, fillimisht faleminderit për ftesën, edhe është kënaqësi për mua që pas një pauze shumë gjatë me media, mori këtu i sot këto me juve. Edhe mund themi që e kemi nderin ta bëjmë këtë rikthimin tënd në media. Gjithashtu. Emona, do të flasim për artin në përgjithësi, por do të caktohemi tek piktura, tek mënyra se si ju e filluat artin edhe cila ka qenë mosha fillestare. Fillimet e mia me art kanë qenë klasën e 10, ku ka qenë hera parë që kom fillu më mirë me art serioz, edhe ka qenë koha e provimit pranus në shkollën e artit, që kam qenë edhe gjenerata e parë. Edhe kështu ka fillu rrugtimi, do më thonë, prej një moshe jo edhe shumë tre, po e cila ka rezultu me sukses për mua. Do më thënë, të gjithë tëftuarit që kemi pasur në botën e artit, kanë thënë që e kanë filluar që të vegjël, ose e kanë trashëguar, por ideja juaj që në kamë ndryshe, do më thënë. Po, do më thënë, asë njëherë ma herët nuk e mirë me artë, se gjithë i kumë pasë që ose biologjin, ose geografin, a bëdej në shkollën fillore, edhe kërë e njësa rukëtimin me artë, ka qenë diçka shumë ndryshe, edhe e kom eksperimentua dhe e kom eksploru të i për shumë këtë fushë, dheri thashë. E dim që arti figurativ është diçka e lindur, zbulohet herët apo vonë, është mund themi shkaku i kohës ndoshta, ose i rastësisë që njeriu takohet me artin, por a ka qenë do një familjar që është merur me botën e artit, apo ke qenë vetëm ti që e ke zbuluar? Familjen tonë, për fatkesh më ka pas asnjë person që është mirë me artë, se se cili ka pas fushat e ndryshme në profesion. Edhe për ta ka qenë shumë qudi pse e zgjodha pikresht këtë fushë me vazhdu si profesion edhe shkollimin e më të tejshë me vazhdu me artë, po gjithë se këm pas në përshqitjen për krejt pjesarve të familjes, edhe, që më kanë dimu të i për shumë. Besoj që ky ka qenë qelësi për hapa më të sukses shumë. Po. Në klasën e 10, do më thënë, fillove të merresh me artë. Si kanë qenë fillimet e tua? Ndoshta prej ideve krejt të ndryshme, ke rezultuar në diçka krejt të ndryshme, idet besoj ka ndryshuar me kalimin e kohës, por si e ndjer kur ke filluar për herë të parë të vizatosh, të pikturosh? Për mua ka qenë diçka tjetër, një ndjenjë tjetër se nuk e kam provu diçka më herët artin. Edhe kur fillova, njëherë fillova me vizatime, me pikturë, që u ka një eksperiencë tjetër e mirë, mandej fillova edhe me mural fest më mirë, mu kyç në projekte, aktivitetet ndryshme, edhe që më kanë njëmu te për shumë, edhe ku e kom gjithë vetën edhe me një dik tjetër të artit, si muraliste, edhe kjo është një ndër eksperiencat më të mira me artë që kam dheri sot. Ti si muraliste, do më thënë, muralet janë një drejtim i veçant në botën e artit, edhe prandaj unë u drejtova me piktore, edhe për arsyen sepse muraliste është një drejtim krejt i veçantë, edhe kur ka qenë momenti që e kuptove që ti dhe mund themi talenti yt me artin anon nga muralet, mund themi. E kom vrejt që anoj ma shumë ka diga e muraleve, se gjatë kalimit kohës kur u kyqa në aktivitetet e mural festit, edhe kur fillova me njoftu artist jashtë ndërkombëtar, profesionist në këtë degë, edhe gjithë herë më kanë shty për me mësu teknikën, edhe më kanë shty për mu bo një muraliste ti për e sukses me dheri sot. Edhe është një degë artit ku mund flanë zemra ma shumë, se po e kryon një loj artit që po e përcjell një mesaj të qytetartë, kushdo që e shë, edhe dhe më thonë që ajo edhe ma shumë ka ndiku që unë me vazhdu, edhe me qenë pjese shumë festivalet vetë ndryshme dhe tjashme dhe ndërkomtare, edhe me përshu gjithë herë një kulturë tonë si shqiptare. Do më thënë, e cekëm edhe më herët që ti anon nga ana e muraleve, por kjo nuk do të thotë që ti nuk i bën edhe zhandret e tjera të artit në përgjithësi. Mund themi je e larmishme në të gjitha llojet e vizatimeve, a mund të na e cekësh edhe disa prej tyre? Po, do më thënë,
Gjatë studimeve kam eksperimentu shumë edhe në lloje të ndryshme të teknikave të artit, në sinovizatim, në grafik, piktur. Edhe fakultetim ka ndihmu ti për shumë me pas një krimtari që me shpre krejt emocionin edhe me përqu vetën me një piktur. Cekëm që ti anon më shumë tek ana e muraleve dhe e gjem vetën më shumë, por kjo nuk do të thotë që ti nuk i bën edhe llojet edhe zhandret e tjera të artit, sepse e dim që arti është një buzë shumë e madhe, është një buzë shumë e larmishme, edhe llojet e vizatimeve janë të ndryshme. Kështu që ti ke eksperimentuar gjatë studimeve edhe me llojet e tjera, kështu që a mund të na tregosh cilat janë ato? Është vërtet që gjatë studimeve ke mundësi me eksperimentu gjitha llojet e teknikave të artit. Edhe që më i me veçu ma shumë që mu kam përshtat për dore janë vizatime, grafika dhe piktura. Fakultet duesh me pas një krijimtari tonë në kërë diplomane edhe jo mundu që në krijimtarin teme, dy vjeqare në fakultet, me shprej emonën, me përshu emocionin tem edhe gjendjen emocionale që unë e kom pas qatë periud, në fakultet për 4 vite, edhe për mu personalisht është një krimtari të për e sukseshme, edhe është pak ma unike, se që ka kom po ma herët, edhe po vlenë cikët që edhe pikturat e mi, në krasi me muralet e mi, e ka një diferencë shumë të madhe. Edhe... Po, që ka qenë rruga, po. Pesaj. E cikim që në qyteti Ferizaj, e kam përmendur edhe në për intervistat e më hershme, që është i zbukuruar dhe ka ngjyrim shumë të madh prej muraleve që ndoshta na nga do që shohim, kemi, mund të imi qëfar të shohim, me pikturat e bukra edhe të veçanta. Kështu që besoj që të pikturosh murale është bukur, është një ndjenje mirë, por është edhe vështirë në të njëjtën kohë, sepse kur i shohim të gatshme dhe të pikturuara mirë, të vizatuara, themi, për gëzime, por nuk e di mund themi gjithë procesin se si ka vjuar, mund themi punimi një murali, sidomos me ndërtesat shumë kateshe, që nuk është edhe aq e lehtë, kështu që a mund të na tregosh ose a mund të na shfaqësh më shumë punën ose vizatimin e një murali. Me pikturu një mural do përkushtim të i për shumë të madhë, se është krejt ndryshe kur dalë prej një pëlhure minimalisë në krasë me ndërtesë shumë të madhe, edhe me e kriju një artë si në Ferizaj që e kena boj, kemi shëndru në një muzit hapur, ose një ekspozit hapur, është do ka gjë shumë punë. Edhe gjithëherë procesi i muralit është ti për i fështirë, si do mas për njëve femnave, se fillimisht duesh me mi siguru krejt mjetët që ka duen, ose liftin, ose skelet, apo ngjyrat, edhe mandej kur fillon skicimin edhe pikturimin e muralit, është te i përzër se prej afer nuk e shet që ka jetu bo. Apo dhe të në kohën duesh me shku me një distancë matë largët që me vrejtë se qka është mirë, qka po mungën, qka duhet me shtu, ama si gjitha drejtim tjetër, profesion tjetër i ka vështërsit e veta. Po mirë, masi kemi pas edhe profesionistat e jashtë ndërkomtarë që na kanë dimu me mësu ke teknikë, besoj që jemi ku jemi, jemi te i për të mirë, si rini. Të ngjitesh lartë, në ndërtesa shumë katëshe, edhe të pikturosh mund themi me jo atë vizatimin minimalis, por ekstra shumë ador, mund themi mund të kesh frikë edhe nga lartësit. A ka ndodhur ndoshta kur ke qenë në përfundim e sipër të muralit të kesh frikë nga lartësit ose kur e ke parë vetën që je shumë lartë edhe ke shikuar tokën, a ka pasur kësi vështirësi mund themi, sepse janë diçka që hasën, nuk është diçka ndoshta e largueshme, sepse është aty edhe ndodhë, kështu që a ka pasur rast të jetë reale. Unë personalisht kom pas disa raste që ti është është ka në murit ti për i madhe, dhe kur jeni lartësi shumë të madhe me lift, liftit të në kohën konstant lëviz, edhe ka pas raste kur ti është e kemi nuk që hej, jëmë të ra, dhe po prap e kemi menagju situatat edhe. E ke gjetur forcën, besaj. Normalisht të vizatosh, mund themi me piktura ose me fleta minimale, është ndoshta më e lehtë, por të njëjtën mund themi dimensionet i paraqitesh në ndërtesa, a ka pasur raste që forma nuk ka qenë e njëjtë, ose ka pasur raste që diçka ka ikur, sepse normalisht është e pamundur, të bëhet njësoj sikur me një fletë që e ke në duar,
edhe me atë duar të punosh gjithë ndërtesën. Po, ka raste që thjesht gjatë kohës kur jetë e skicu një mural, çfarë do teknike që përdor, i ka vështërsit se thjesht gjdo s'ka shansa dikujt mës me ik një detaj, një deformim e pas ose diçka, një dimensionat që madhë edhe po gjithëherë kemi përdor disa teknika që janë më të lehta për neve që me pas mundësin mi qitë ta mën skicimin edhe i kemi përdor shpesh herë katrorat, i kemi përdor edhe simbolet që janë, i kemi përdor edhe projektorat kur ka pas 2x3 ose diçka që janë kanë tepër të zarshme me i bë, po gjithëherë kemi pas rezultate tepër të mirë. Për gëzime. Faleminderit. Yeah, do më thënë, murali është diçka që komunikon drejt për drejt me qytetarët. Pikturat individuale, kur ekspozohen, nuk mund shien nga gjithë qyteti. Mund shien nga një masë shumë e madhe e njerëzve, por ju nga i gjithë qyteti. Kështu që muralet janë diçka që e shohin të gjithë qytetarët, edhe besoj që Ferizaj është bërë plot në gjyrës, për shkak të ADN-së mural festit, ose mund themi, kësaj organizate që ndoshta i ka dhenë hieshi gjithë vendit edhe qytetarët kanë qëfar të shohen. Po, muj me cek gjithashtu që pikturimi muraleve që i kemi bërë në Ferizaj, si mural fest, kanë diku shumë të qytetarët që me e vlerësu artin edhe me po artin nga një pikpamje tjetër, jo vetë si art. Se gjithar jemi mundu për mes një pikturimi, për mes një dizajn, një ide që e kemi paraqit mural, me përcjell një mesaj, me njëherë direkt e qytetarët. Dhe kjo e ka kriju një farë lidhje mes artit dhe qytetarëve të Ferizajit. E dim që ke pikturuar, mund themi, në për shumë vende, por na mund të na tregosh për eksperiencën tënde dhe muralin që ke realizuar në Tiranë, edhe me eksperiencat e tjera për gjatë kësaj rrugë. Një ndër eksperiencat më të mira që kam pas në festivale jashta Kosovës, edhe që për mu ka qenë ndirë me qenë aty se kam qenë rrethën e artistëve ndërkombëtar, dhe më thonë, edhe ka qenë diçka më ndryshe për mu, edhe që aty e kam shpalos ta më një pjesë krimtarisë ta me dytë, për, edhe e kam paraqit një mural me të quajtur retrospekt. Për mu është një prej muraleve favorite, edhe pse sot nuk ekziston, se pa marë parasysh problematikave që ka ndodhë ndërhyrje që i kam bëhat ta si festival, pasi unë jëmë këtu në Kosovë, për mu jënë kanë të kota, edhe po ka qenë një prej muraleve që une e këmë vequ mas shumë ti për vete. Edhe besoj që e ki në foto edhe e ruan. Po, ato gjithë. Pak të në punën të ndë e ke edhe e mban për vete. Besoj që po. Edhe kjo është një eksperiencë e mirë. Po, kom su shumë prej saj, se të ke fundet, janë gjana që ndodhe në artë. Përveç mund themi eksperiencës që përmendëm në Tiranë, ti ke realizuar murale edhe në Prishtinë, saktësisht mund themi me një tematik shumë të veçantë, Hynesha në front. Është ideja, mund themi, është shumë e bukur nga që Hynesha në front është gjetur po në Prishtinë, mund themi Hynesha e dikurshme, kështu që ti e ke risjellur me një, mund themi, tematik të ditëve moderne dhe të ditëve të sotme. Si ka shkuar si eksperiencë? Pra, Hynesha në front është pikturu vitin e kalun në Prishtinë edhe me këtë murale kom paraqit forcën e femnës, specifikisht, edhe ka qenë një nga muralet që kom punu me shumë dashni, se fillimisht ka qenë portreti motrës tem edhe nipi tem, edhe që... Po, edhe më ka jep një emocion pak më ndryshe kërë kom punu, edhe vështërsi nuk kemi pas, se u kanë koha mirë, gjithë shka ka shku në regull, edhe... Murali mbarë, po, duket. Te për imbarë, vitë se pa ta lëndu dorën pak, po edhe ajo ka luse, pa ta rritë me përfundu punimin, edhe po, a i ka qenë një projekt i mbështetur nga Mural Fest Kosova, edhe UNFPA Kosova, edhe dy palti nda te për të knashme punën që e këmë bo, edhe për mu që ajo ka pas shumë rëndësin. Edhe besoj që do tjetë ndër muralet e preferuara, nga që ka një lidhje shpirtërore edhe për mënyrën edhe konceptin, por edhe se si lidhet edhe me vendodhjen, nga që emërtimi i këtij morali lidhet me, mund themi, edhe traditën e vjetër shqiptare, kështu që është një ndërlidhje shumë e bukur. Po, kjo ka qenë diçka shumë e rastësishme, se fillimisht kur e pata nisë me shkru konceptin e muralit, edhe thjesht e po është arsyeshme që thjesht do të më kohen Hynesha në fronë emri i punimit, edhe të më thonë ka qenë kjetë rastësishme.
por edhe e bukur, sepse ndonjëherë gjërat e rastësishme rezulton të jenë më të mira, edhe gjërat spontane janë gjithmonë më të mira se ato që mund të themi ecin me skenar ose punohen me skenar. Flasim për planet e tua të së ardhmës, domethënë ku do e shohim Emonën në vitet që do vinë, edhe mund të na zbulosh planet që mund të themi ke ndërmend ti vësh në përpunim me sipër. Okej, fillimisht specifike që thjesht sapo e kam hap një organizatë e cila ka me qenë multifunksionale në aktivitetet kulturës me krejt rinin e gjitha komunave. Ka me qenë gjithë përfshirëse edhe dhe më thamë projekte personale kam te për shumë, për arsye që kam pauzu një kod gjatë, edhe kam e pas shumë resin morale në projekte cila ti kom shkru edhe për me implementu edhe dhe më thamë veç po pres me fillu, me startu, me punë. Emona, nga ti duan një mesazh për të gjithë moralistët e rinë që na ndjekin, që mund themi t'i kapin ëndrat e tyre, edhe të vazhdojnë të vizatojnë besoj, edhe të punojnë skica, punime sa më shumë, që puna e tyre të shihet. Por, mesazhet të tilla besoj që duhet dhënë nga profesionistë të fushës, kështu që vëmendja tek ti. Okej, një mesazh për krejt rit që e kisha jep është që merr një pjesë në çdo aktivitet, në çdo workshop, çdo trajnim që ju ofrohet rreth artit se që ato kanë me ju ndihmu te për shumë me arrit një kulminacion shumë atë madhë sa e kene edhe puna e pandalshme në këtë fush, eksperimentimi, eksperimi, kur nuk bëhë më balë, se që ajo më kanë ndihmu me mri ku jam, sëj. Emona, faleminderit që pranuat ftesën, edhe besoj që teleshikuesit edhe do shohin edhe një herë muralet e bukura dhe të punuara me kaq për kushtim dhe seriozitet nga ana juaj. Faleminderit edhe juve, ishte kënaqësi. Kënaqësi edhe për mua. Ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për të hënën e sotme. Bashmiru pafshim në të hënat e ardhshme.